kur ngec, merr tring, që të ecësh shumë shpejt dhe pa limit. Përfito tani 4 muaj dhuratë dhe përjeto fuqinë e shpejtësisë, mbulimin maksimal dhe teknologjinë e fundit OTT për të ndjekur programacionin tonë të larmishëm dhe të gjitha kanalet kombëtare pa pagesë. Shijo pranverën pa limit me internetin Tring.